Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse doni të keni një bel perfekt në vetëm 3 ditë, kjo është receta që do të bëjmë rekullin. Hudra është ndër perimet më dobishme, e cila njihet tashmë për vetit e saj kuritative. E përdorur ose tepërmej në kuzhinë, ajo mund të shërbejë edhe si një instrument për të rënë në peshë në një kohë shumë të shkurtër nga sa mendoni. Mjekët e kanë përdorur atë në mënyrë efektive për të trajtuar kolerën, tifon dhe dizenterin në Afrikë në vitet 1950. U përdor gjërësisht në luftën e dytë botërore për trajtimin e plagëve gjatë bombardimeve ose sulmeve me armë. Shumë njerëz e urrejnë atë vetëm për shkak të aromës së rëndë që ajo ka. Por kjo mund të reduktohet duke përdorur atë të pjekur. Për sa i përket përdorimit të saj në eliminimin e kileve të tepërta edhe në ullimin e belit, duhet ta përdorni në këtë mënyrë. Për të pregatitur këtë recet, ju duhen këta përbërës: 3 gota me ujë, 1 lugë gjethe me kanel, 3 thelpinj me hudhër. Pregatitja dhe përdorimi bëhet shumë i thjeshtë. Vloni ujë në një enë dhe shtoni në të hudhra të grira. Hidhni edhe pak kanel dhe i përzieni mirë. E largoni përzierjen nga zjarri dhe e lini më njanë të ftohet. Pijeni atë gjatë gjithë ditës. Përdorini këtë trajtim për 3 ditë me radhë nëse dëshironi të keni një bel perfekt në vetëm pak kohë. Nëse dëshironi të reduktoni aromën e hudhrës, përdorni pak majdanos pas konsumimit të përzierjes me hudhra. Por para përdorimit të kësaj recete duhet të dini se, nëse vuani nga tensioni i ullët, mos e përdorni këtë recetë, pasi hudhra ka aftësinë të ulë hipertensionin. Të kesh një trup perfekt edhe në formën e duhur, është një nga gjërat kryesore që duhet të bëni dhe të ushqeheni shëndetshëm. Por femrat është shumë e rëndësishme që të keni një bel të hollë, dhe kjo përveç ushtrimeve fizike, mund të arrijet edhe nëpërmjet disa ushqimeve të caktuara të cilat janë. Brokoli. Brokoli mund të ketë potencialin për t'ju bëjë të ndjeni mirë, pasi mund t'jeni të fryrë në fillim. Por ky lloj ushqimi është i mbushur me fibra dhe me lëndë ushqyese. Studimet tregojnë se do ju mbush dhe do ju ndihmoj të humbisni në peshë. Vezët. Vezët janë të pasur me proteinë, vitaminë dhe mineral, prandaj mund të konsiderohen si multivitaminë natyrale. Konsumimi i vezëve, një ushqimi lartë në proteinë dhe një sër aminoacidesh, ndikon në hormonet e ureksit dhe ngopjen, duke ndikuar kështu për të rënë nga pesha. Çaji i jeshil. Vetëm me 2 gota në ditë ju mund të rrisni metabolizmin tuaj. Të pish çaj jeshil natyral ndihmon të humbasësh disa nga kilogramët e padëshiruar. Kosi. Gjatë një eksperimenti të kryer nga Universiteti i Washingtonit në Seattle, u matën nivelet e urisë, ngopjes dhe kalorive të marra në vaktin e arsyeshëm nga një grup vullnetarësh, të cilët konsumonin një vakt me 220 kalori. Edhe pse vullnetarët që konsumuan kosë më masiv nuk morën më pak kalorisë të tjera gjatë vaktit të arshëm, ata ishin më pak të urritur se dy grupet e tjera. Arrat. Përkundër asaj që njerëzit besojnë, arrat janë shumë të mira për menaxhimin e peshës, pasi janë një përmbajtje shumë e mirë e lëndëve ushqyese. Një arrë përmban 2.5 gram omega dhe 2-3 gram fibra që ndihmojnë në ngopje. Çdo plan për mbajtjen e peshës në kontroll duhet të përmbajë faktorin e ngopjes, kështu që arrat janë padyshim ushqimi i duhur. Është rëndësishme ti përmbajni kësaj rregullore nëse doni që të përmirësoni shëndetin tuaj të përgjithshëm dhe të keni një bel sa më të hollë. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Dhjami në zonën e barkut është një problem për shumicën e femrave sot. Por shumë dhjam në trup rrit riskun për probleme shëndetësore siç është diabeti, sëmundje të zemrës, tension të lartë i gjakut, madje edhe disa sëmundje të rënda të shëndetit. Dhjami rreth zonës së barkut mund të jetë gjenetik, ose të vijë si pasojë jetës së pashëndetshme dhe pa ushtrime fizike. Të gjitha shkaqet mund të jenë të arsyeshme. Pjesa më e madhe e dhjamit rreth belit vjen nga konsumimi i ushqimeve me shumë kalori dhe atyre të pashëndetshme. Të jeni aktiv është çelësi i humbjes së dhjamit
si dhe duhet kombinuar me një dietë të shëndetshme me bazë perimesh. Gjeni një aktivitet që ju pëlqen, siç është ecja, ciklizmi ose vrapimi, në mënyrë që humbja e kalorive dhe shtresave të dhjamit në barkun tuaj të jetë më e lehtë për ju dhe të keni trupin që gjithmonë keni ëndërruar. Një tjetër pjesë e rëndësishme është edhe gjumi. Kur flem aq sa duhet, ne ndjekim kalori. Studimet e fundit si të njerëzit ashtu edhe të kafshët kanë zbuluar se gjumi pamjaftueshëm mund të çojë në shëndoshje. Gjatë gjumit ndikon edhe oreksi, si dhe të prodhimi shumë hormonave dhe ka një rol të drejtë për drejtë mbi metabolizmin e trupit. Për më tepër u zbuluar se personat që nuk flen mjaftueshëm janë më të lodhur gjatë ditës dhe ndjegin shumë më pak kalori. Thuhet se 8 orë gjumë në natë i ofron metabolizmit një shëndet më të mirë. Disa të tjerë pranojnë se stresi është një pjesë e rëndësishme që ndikon në mënyrën se si ne ham, por cilat janë ushqimet që ndikojnë dhe luftojnë dhjamin në bark. Zakonisht nuk ekzistojnë ndonjë dietë magjike kundër dhjamit të barkut, por kur mbani një dietë të shëndetshme dhe dhjamin e barkut do ta keni më të lehtë për ta larguar. Konsumoni ushqime që përmbajnë proteina. Proteinat ju mbajnë të ngopur për një kohë të gjatë dhe duhet një kohë e gjatë për t'u tretur. Është llogaritur se për të siguruar 100 kalori nga ushqimet proteinike, trupit i duhet të përdorë 30 kalori, por vetëm 12 kalori për yndyrën dhe 7% për karbohidratet. Kjo është arsyeja pse shumë lista përmbajnë ushqime si kosi, mishi pa dhjam, vezët dhe peshku ose fasulet, legumet ose arrorët dhe farat, si dhe perime të posaçme. Një veze për shembull përmban 7 gram protein, një gotë quinoa ka 8 gram protein dhe 5 gram e fibra. Arat gjithashtu përmbajnë proteina, fibra dhe yndyrna të shëndetshme dhe të gjitha këto janë të shkëlqyera për të konsumuar mes vakteve. Konsumoni ushqime të pasur me fibër. Studimet kanë zbuluar se konsumimi 10 gram fibër në ditë ndihmon shumë për të luftuar dhimbjet në zonën rreth mesit. Prandaj duhet të konsumoni më shumë bizele, fasule, qiqra e të tjera, si shumë fruta dhe perime me lëkur, po ashtu edhe tërshër. Disa ushqime me nivele të larta të fibrave janë super të fuqishme për shëndetin tuaj. Ushqimet e nxehta dhe pikante. Ushqimet pikante dhe të nxehta duhen më shumë kohë për të konsumuar. Nëse ushqimi juaj është pikant, atëherë duhet të konsumoni më pak në sasi. Gjithashtu pikantet përmirësojnë metabolizmin. Ushqimet që përmbajnë ujë. Këto ushqime zënë hapësirën më të madhe. Shumë fruta dhe perime përmbajnë shumë ujë dhe element ushqyes dhe nuk përmbajnë shumë kalori. Dhe kjo është arsye pse janë pothuajse në çdo listë, sidomos shalqini. Frutat e tjerë që përmbajnë shumë ujë janë qitroja, pjepri, portokalli e të tjera. Perimet që kanë përmbajtje të lartë të ujit janë trangulli, sallata jeshile, selinoja, kungulli, domatet, lakra e të tjera. Të llojet të frutave përmbajnë jo vetëm ujë, por edhe shumë fibër, element ushqyes dhe antioksidant. Ushqimet që ngrenë nivelin e metabolizmit. Këto bëjnë pjesë çaji jeshi, pasi ka një përbërës kimik që quhet EGCG, që do të nxisë rrezikun e kilogramëve të tepërt. Piperi i kuq përmban kapsaicin, kimikat që njihet për metabolizmin. Kapsaicina arrit nxehtësinë e brendshme të trupit dhe në këtë mënyrë kërkon një kohë për nivelet e lartë të energjisë. Gjithashtu, disa studime sugjerojnë se uthulla mund të ndihmojnë në reduktimin e yndyrës në trup. Megjithse mund të ekzistojnë shumë ushqime të tjera për heqjen e dhjamit rreth belit, duhet të dini që nuk ka ndonjë mrekulli për këtë gjë. Thjesht ndryshoni stilin e jetës dhe ushtrimet do ju ndihmojnë më shumë si të evitoni këto ushqime. Duhet të bëni disa sakrifica që të hiqni dorë nga ushqimet e rrezikshme që formojnë dhjamin e barkut. Drithrat mund të jenë të shkëlqyera për shëndetin dhe sipas piramidës ushqimore, ato zënë pjesën tepër të rëndësishme në dietën tuaj. Ato u mund të ulin rrezikun për sëmundjet e zemrës dhe të rregullojnë sistemin tretës, duke ju ndihmuar të menaxhoni peshën. Por nëse ju konsumoni drithra të gabuara, duhet të shtoni në peshë. Drithra të përpunuara si buka e bardh, orizi i bardh, makaronat janë armiqtë e dhjamit në stomak,
prandaj duhet të reduktoni ose më mirë të mos i konsumoni ato dhe t'i zvendësoni me drithra integrale. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.